Ky është tregimi i ditës. Një kolazh i shkurtër, një montazh i shkurtër i fotografive të testatave kryesore të gazetave ndërkombëtare, të medias ndërkombëtare, nga CNN dhe Guardian në 1997, La Repubblica gjithashtu, ndërsa tregonin se Shqipëria ishte në buzë të luftës civile, ndërsa tregonte se Shqipëria kishte rëshqitur në kaos, ndërsa tregonte se fëmijët shqiptar kishin marrë armët, ndërsa tregonte një kohë që ende ne të cilët e kujtojmë, jemi dëshmitarë të asaj historie, kemi mornica. Ndërsa një pjesë për jush që jeni duke na ndjekur në këtë moment, e dini që keni ikur nga Shqipëria pikërisht në këtë kohë, pikërisht për shkak të kësaj kohe. Mos ardh kur, 97-a, është ky urimi që i bëjmë ne, njëri tjetrit dhe vetes. Ndërsa, po të kalosh në vitin 2023, të njëjtat testata ndërkombëtare, të njëjtat gazeta, që nga CNN-i dhe Guardian, të njëjtat, janë të njëjtat, të cilat flasin me ngjyra, shkruajnë me ngjyra. Ato tregojnë për një Shqipëri e cila pret vizitor, për një Shqipëri si itinerar i pazbuluar, i mrekullueshëm, i besueshëm, fantastik. Që kur e shikon ti menton vërtet për ne po flasin dhe përsëri ke një emocion, por është emocion me ngjyra kësaj radhe, emocion pozitiv, emocion fantastik për vendin tënd që ka ndryshuar, që po ndryshon, që do të ndryshojë, që mund të ndryshojë për shkak të turizmit dhe për shkak të kësaj media ndërkombëtare, e cila në faqet e para e ka renditur tregimin për Shqipërinë. Dhe nuk është tregim me zarfa e quajnë këtej, tregim me pagesë. Po, ka dhe reklama pas një dyshim, por media ndërkombëtare nuk ka nevojë të paguhet ose më saktë nuk paguhet për bërë këtë gjë. Ka shumë tregime me pagesë, reklama me pagesë, por thuhet në fund që është një shkrim i sponsorizuar. Këto janë shkrime që sa do t'i paguash nuk bëhen. Është e pamundur, nuk e para që të paguash një reklam të jashtëzakonshme që është bërë Shqipërisë, një reklam e cila do na përmbys me turist këtë vit, por uroj që dim t'i mbajmë. Kjo është e rëndësishme. Para se shkoj tek ana tjetër, a do dim t'i mbajmë, dua t'i rikthem dhe njërë kësaj. Faktit që Berisha së fundmi është duke akuzuar median shqiptare që është blerë për të mbrojtur Ramën. Të pyetja që ne bëjmë, po media ndërkombëtare, a është blerë për të folur në 97-ën siç foli dhe për të folur në 2023-ën siç po flet? Kështu që kjo është pyetja. Se cili duhet ta kërkojë ke vetja problemin, aty e kërkon edhe zgjidhjen. Sa po gjen problemin, ti gjen dhe zgjidhjen. Sa po gjen helmin, gjen dhe kundër helmin. Kështu që mëkate plot kanë gazetarët, po mos ja ushtoni edhe këtë. Dhe shikoni, hidhi një sy çfarë bën media ndërkombëtare përpara se të tregoni me gish gazetarë shqiptar. Shikojeni gazetat e median e 2023-shit. Për shkuar pastaj te ajo që shohim me sy të lirë, nuk kemi nevojë të na tregojë media, edhe sepse ne e dimë, jetojmë këtu dhe shikojmë që në çdo pikë karburanti ka motorist. Në çdo shesh ka të huaj, në çdo Airbnb është e zënë, i çdo hotel nuk ka më vende, ka një përmbytje turistësh. E di, ju thoni, ja më këta pensionistë, më këta pa lek. Jo, janë plot, janë shumë, janë me çanta shpine, janë me motora, janë me makina, janë me trena, janë me avion, po vinë nga do. Presin vetëm që ne të dim t'i presim. Dhe në këtë pikë, mjaftë shame dhe përgojuam njëri tjetrin. Mjaft tham që po bëhet Shqipëria po për turistët. Çdo para e ardhur nga turistët është para e ardhur për shqiptarët. Çdo lek përmirson edukatën tonë, mirëqenien tonë, shëndetin tonë, Tiranën tonë, Vlorën tonë, Shëngjinin tonë, Thefin tonë, Tropojën tonë, Sarandën tonë. Çdo para e ardhur nga turistët. Prandaj, ta trajtojmë këtë vit si një vit investimi. A e bëjmë her pas herë e themi që nuk do kursem këtë vit, po do investojmë. Ja pra e tillë është. Është një vit që nuk duhet kursyer në rroga, në higjienë, në mirëqenie, në mikpritje, në gjithçka, nuk duhet kursyer. Duhet trajtuar si një vit investimi, që ata që do vinë këtë vit dhe do jenë pafund të mund të vinë edhe mot. Shiko, është e lehtë që ata të mos kthehen më për herë të dytë. Por neve na duhet vizitorët e herës dytë, herës tretë. Është media ndërkombëtare që me një fuqi të jashtëzakonshme po na i sjell. Herën e dytë kemi ne në dorë të sjellim vitin tjetër. Ky vit do të jetë një përmbytje nga turistët. Kjo është në të gjitha agendat, nuk ka asnjë shans të ndodhi ndryshe. Po ne duhet punojmë këtë vit për vitin tjetër. Këtë uroj unë. Ky është qëllimi i këtij tregimi për t'i treguar atyre që po na tregojnë me gisht se ja çfarë bën media ndërkombëtare. Mirë zarfat për median shqiptare që e shani dhe e fyeni. E poshtroni për ditë dhe pastaj prisni edhe që të jetë në
në vendin e dur. Dhe si mundet, nuk e di. Por, shikoni media ndërkombëtare. Po kësaj, kush ja çoi zarfat? Zarfat e drogës, zarfat e drogmenve, zarfat e këtyre nami, u përmbyt me drogë vendi që po paguam si CNN-i dhe The Guardia. Turpi dheut, i përbuzjes për vendin tënd, për gazetarët e vendit tënd. Megjithatë, un hyte njerëzit që nuk e nevojë të paguash që të shaj 97-ën dhe ta tregoj me gisht, sepse e kam treguar në 97-ën, 97-ën dhe nuk shtoj asgjë. E kam vuajtur, e vuaj ende, kur e kujtoj kam angth, kam frik, kështu që hyte njerëzit që nuk ka nevojë fare, të gazetarët që nuk ka nevojë fare të më thuash je majt apo e djath, jo, un jam kundër Shqipërisë 97-ës, dhe unë dua Shqipërinë 2023, dua të përmirësohet në 2024, dua të jetë e jashtëzakonshme në 2025-ën. Kështu që, kjo është ajo që unë them. Faleminderit ju që na ndiqni, mos harroni, subscribe Dritare Televizion, Rutina Xhunga gjithashtu, dhe dërgoni tregimin tuaj. Dërgoni tregimin tuaj. Nuk ka rëndësi nëse tregimi juaj është i kuq apo blu. Rëndësi ka të jetë kuqezi. Faleminderit. Thank you.